pastërmeti të 26 nëntorit 2019, shpresa Gucci së bashku me vajzën dhe mbesat e saj të mitura, jetojnë në kontenerin e dhuruar nga kisha. Ndërsa për Adrianet, kryefamiliarja tregon situatën e vështirë me të cilën përballet. Përtej premtimeve të titullarëve të bashkisë së Durrësit, kjo familje, prej më shumë se 2 vitesh, jeton në këto kushte të papërshtatshme. Vazhdojmë akoma të jetojmë kontenier, nuk kemi ku shkojmë. Sa ku më tha do vi inxhinier nga Tirana për të marrë atë letrën të S5-s, të rregulloheshim si gjithë ne të tjerët. Jo do bëj shtëpi këtu, do bëj ndërtesa këtu. As përgjigjes kemi as e gjas karta, shikojmë me sy njëherë. Bile kërkova dhe një herë kur ishin këto votat, do vi nesër më tha muaj i madhi, do vi nesër me gjithsakun, as nuk erdhi vetëm rrena. Vetëm rrena marrim nga bashkia dhe shkojmë këtu me statori. Edhe ai thotë që do vinë inxhinier nga Tirana vetëm me fjalë na mbajnë. Asi që ka ardhur inxhinieri akoma. Fare s'ka ardhur akoma që të vinte këtë DS5 ma menim dhe ne dokumentin. Do vim sot, do vjet nesër, ky ka ikur deri në Tiranë. Ai kryeministatori ka thënë që do vim tani. Llogaritës ç'a gjendje jemi ne, jemi katastrofë njëherë. Pran kontenierit gjendet ende dhe çadra që u dha asokoe nga autoriteti vendor, ndërsa vetëm pak metra më tutje ngrihet godina e dëmtuar nga tërmeti, që fillimisht u vlerësua DS2 e riparueshme, e më pas DS5, pra që duhet shembur. Kryefamiliarja që jeton me 39.000 lekë të vjetër ndihmë ekonomike në muaj, shprej se është e sëmur, ndërsa banesa ku jetonte, për para fatkeqësisë natyrore, është në pronësi të entit të banesave. Fati i saj është në duar të bashkisë së Durrësit, që i ka premtuar që në dhjetor të vitit 2020 që do ta përfshijë në programet e strehimit, por deri tani kjo nuk ka ndodhur. Shpresa Guçe, e cila shpeshherë ka kërkuar ndihmë për të dalë nga kjo situatë, vazhdon të pres. Ndërsa përditshmëria e kësaj familjeje kushtëzohet nga mungesa një strehe mbi krye, por edhe të ardhurat minimale mujore të pamjaftueshme për të përballuar jetesën. Po shkrim që binë të shi, si e kaluat në kontenier, që ishte ko e keqë? Pikonte, ajo, shikonte i ka vënë plasmas kontenierit, nëse pikonte edhe ajo, po fta kishka katolike, më ka dhuruar ajo, se mos ishte pra tonë dhe isha mes katë rrugë, akoma qadër. Nuk është gjëna fëmijës për ikën kopër, s'ka ku studion. S'ka, ati kontenier shtot, është shtot shumë, është shumë tot.